e mai mën mirë. Ne kemi përjetushëm. Shumë mëndin bjerë. Edhe kanë bo rezistencë. Edhe ka pasi luftime dhe Muhammed ditë. Ditën kërën bo masakrë? Inderum, sahër në vitë vini të varezat e reqakot? Të varezat e reqakot ne vimë për gjitha për vjetër. Gjitha për vjetër? Po jemi nga fshati komunës tjetër, komunës Arej, kësë fshati Budako. Kja dhe ditë nga kujtën masakrën që ka ndollë, no? Mm-hmm. Unë jam gjenatë 77. Po? E moj men mirë, me kemi për jetë u shumë. Shumë me ndhim bje. A e moj men atë dotë? Po. Pas me gjelëroni. Kënë ditë eftof, ditë atë sartë, me borë. Edhe ka pasi luftime dhe më ditë. Ditën kërën bë masakrën. Po? Kanë pasi, kanë ardhe batalioni Budakovës ndim këtu. Unë nuk kam qenë ushtari u që kësë, po ne kemi, dhe më thonë, kemi vetu vlajnë e kom pasë kushërit gjithë. Edhe kanë bo rezistencë. Në ta luftimi o konë edhe Ahmet Kaqiku, dhe disa tjerë, dhe më thonë, si pas trafime vlajnë. Që ka qenë që tash është veteranë, është polici, shërbim polisor. Luftimet kanë zgjatër, një kohë dheri sa kanë verifiku. Dhe se kanë mërinë ose beje, edhe ka prej kovë gjitha viktimat dhe gjitha kofomat. Po, më dhe më kjerë këta. Masa ndaj dhe më thonë, dhjetë me rezistencën e forët sërve dikur kanë rriti morën kofomat. Po aja datë të më thonë, kujtohë ato dhe. A ke qenë këtu qatë ditë kër bo masakra, a ke ardhë këta? Jo, të shkë marë pjesën në njarje sa ma. A kona i thiri që e u kshëvonë në shtatë shtetit për familjet e të masakru? Për shteti do të me pas gjithmonë bikqyri edhe mësë mi qenë të arrejës gjitha viktimat dhe gjitha familjet dhe dëshmorve në veteran, me gjithse veteran t'i kanë nëmë, me një pak shumë në vogull. Po? Nuk ka për kujtjesi, këmë ditë sa. Edhe vetë ke qenë veteran? Jo. Jo, tërgova në fillim që nuk kam qenë mështu. Po, gjatë luftës dhe mëhonë këmë qëndru gjatë në Kosovë, asë një moment nuk kem lagu. Kemi ikë pe venin ven, babën e dhe mëhonë këmë pas paralizum, në konë bikqyri si babës. Vëllavi ka qenë ushtarë, do të më thonë asë një moment nuk kemi mujtë me nërgu për i Kosovës. Po, do më thonë prej suare i kësë vjenë gjithdo vitë këto me i vizitë? Prej mërësis rejvi, se ta shjetojnë në një fshatë nga Prezareni, prej mërësis rejvi ku marësët këtu, për gjithdo vitë vi, ama gjatë luftës i më konë të jetu këtu në Budakovë, fshatë i Budakovë në 7 ditë një kumështë.